Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Qeveria e Maqedonisë së Veriut nuk e hiq dorë nga përpjekjet për ekstradimin nga Hungaria të ish-kryeministrit. Ministri i Drejtësisë njoftoi sot i drejtohet Hungarisë me një kërkesë të re. Nikola Gruevski është dënuar pas përgjimeve të publikuara në vitin 2016, ndërsa në vitin 2018 u aratis në Budapest, ku mori azil nga autoritetet hungareze. Opozita maqedonase nis bllokimin aktiv të kuvendit me një mbishkrim. Bllokim aktiv për shpëtim nga katastrofa nacionale filloi seanca e 71-të kuvendit së bashku me të dhe bllokimi aktiv i kuvendit nga VMRO DPMNE opozitare. Nuk munguan as pankartat me mbishkrime të ndryshme që deputetët opozitës i përdorin gjatë fjalimeve në seancë. Koordinatori i grupit parlamentar të opozitës maqedonase Nikola Micevski në fjalimin e tij procedural akuzoi për fillim të seancës me vones për 1 orë 40 minuta, duke nënvizuar se ky pushtet nuk ka nevojë për bllokim aktiv nga ana e opozitës, por si shta, ata e bllokojnë vet punën e tyre. Ai nënvizoi se shpëtimi vetëm janë sjelljet e parakoshme parlamentare. Për Malin e Zi, demarkacioni me Kosovën është i mbyllur. Kryeministri i Malit të Zi, Dritana Bazovic, konfirmoi se kjo çështje ka marrë fund. I zgjedhur prej 2 muajsh në krye të kabinetit qeveritar, Bazovic deklaroi se në këtë moment nuk e shoh atë mundësi. As dikush në Mal të Zi atë nuk e trajton si problem. Për Malin e Zi, kjo çështje është e mbyllur në momentin kur është nënshkruar, deklaroi kryeministri i Malit të Zi në intervistën për Klan Kosova. Sindikata e punëtorëve të kompanisë kosovare për shpërndarje të energjisë elektrike nisi grevën një orë duke kërkuar rritje të pagave. Kryetari i sindikatës së punëtorëve të kësaj kompanie, Ahmet Hyseni, tha se ata po kërkojnë 100 euro rritje page. Greva sipas tij do të jetë treditore duke filluar nga kjo e martë në grevë një orë, të mërkurën në 2 orë dhe të njëjtën në 3 orë. Hyseni tha se kanë pritur që të kalojë kriza energjetike dhe janë takuar në mars me drejtuesit e kësaj kompanie që u ka ofruar një rritje page prej 30 eurosh. Në këtë kompani punojnë 2000 punëtorë me një pagë mesatare prej 450 eurosh. Kryeministri i Shqipërisë kundërpërgjigjet ambasadores amerikane kur bën thirrje për të shmangur presionin mbi prokurorinë speciale. Nga selia e Partisë Socialiste në praninë të ministrit të Drejtësisë Sulci Manja, Edi Rama i kujtojnë përfaqësueses të Washingtonit se të kërkoshë të bësh drejtësi dhe të tohet një çështje nuk do të thotë se po bën presion, por është domosdoshmëri. Të drejtën që ta ndaj me opinionin publik qëndrimin tim për punët e drejtësisë së re, nuk ma heq dot askush. Kujtoj këtu për gjithë ata që mund ta kenë harruar se i kam dhe i kemi mbështetur të gjitha vendimet dhe veprimet e spakut. Pa asnjë ekuivok. Zero. Madje pa asnjë koment tjetër përveç inkurajimit të vërmëtarisë hetimore. Kreu i qeverisë shqiptare kërkoi nga prokuroria speciale e tim për Sali Berishën me ngjarjet e 1 janarit, çështjen e gërdecit dhe disa skandale sipas tij financiare dhe korruptive. Dhe më në fund të hetohen 21 janari, krimi shtetëror nuk parashkruhet, nuk ekziston. Të hetohet deri në fund nëse është apo nuk është. Këtë dhe tregoj hetimi i drejtë dhe i pavarur. Krim shtetëror që të vriten 4 njerëz me plumbat vërtet mes bulevardit për balë kryeministrisë. Të hetohet gërdeci. Janë dhjetra e dhjetra të vrarë, qindra e qindra të plagosur. Të hetohen disa skandale të mëdha financiare. Apeli i kryeministrit vjen kur disa nga zyrtarët e lartë të partisë, si ish ministri Medisi Lefter Koka, ish ministri punëve të brendshme Sajmir Tahiri, ish deputeti i Partisë Socialiste Alçi Bllaku, ndodhen pas hekurave për korrupsion ose mos ushtrimit të detyrës. Ministri i Drejtësisë i Shqipërisë i kërkon SPAK dhe prokuroristë të gjyqtarët dhe prokurorët që nuk e kanë kaluar vetingun. Ulci Maja bërë një bilans të vetingut të prokurorëve dhe gjyqtarëve. Sipas tij, nga 530 gjyqtarë dhe prokurorë që kanë kaluar procesin e vetingut, 197 janë shkarkuar për deklarim të rem, fshehje pasurie dhe mungesë të burimeve financiare për pasuritë e krijuara, dhe 51 të tjerë kanë dhënë dorëheqjen për shkak të procesit të vetingut. Ministri kujtoi se ka afate për ushtrimin e ndjekjes penale. Po tu referohemi këtyre afateve për veprën penale të deklarimit të rem, të fshehjes pasurive, të mungesës së burimeve financiare për afro 22 gjyqtarë dhe prokurorë që janë larguar nga vetingu
apo kanë dhënë dorëheqje për shkak të procesit vettingut, referuar kohës kur është konstatuar ky fakt, për shkak të mosveprimit të organeve të hetimit dhe ndjekjes penale, rrezikojnë të parashkruhet ndjekja penale. Dhe ky fenomen, nëse nuk vihet në lëvizje, prokuroria, dhe kur flas për prokurorinë, tu kam parasysh prokurorinë e juridiksionit përgjithshëm, edhe SPA. Sepse një pjesë e gjyqtarëve dhe të prokurorëve të niveleve të ulta, për veprën penale të deklarimit të rend, fshehjes pasurive apo mungesës burimeve, janë subjekte të prokurorisë zakonshme. Dhe për veprën penale të korrupsionit, për shkak të veprës janë subjekte të SPA-s. Dhe rrezikojnë të humbasin afatet e ndjekjes penale dhe të hetimit për një pjesë të madhe të gjyqtarëve dhe të prokurorëve që kanë dalë nga sita e vettingut. Ulsi Maja kujtoi zyrtarëve të prokurorisë se qëllimi i vettingut nuk ishte largimi disa funksionarëve nga sistemi i drejtësisë, por rikthimin e besimit të qytetarëve te ky sistem. Thelbi i reformës në drejtësi ishte rritja e besimit publikut shqiptar tek drejtësia, sepse ne s'kishim drejtësi. Tani ky është shqetësimi i kryeministrit dhe imi si ministër drejtësie. Në këtë fazë të reformës në drejtësi, ne kemi përgjegjësinë para shqiptarëve, sepse nuk duam që besimi publikut tek drejtësia e re të bie në ato nivele ku ishte. Ai u angazhua që vendimet e gjyqësorëve nuk do të jenë asnjëherë të diskutueshme nga kjo forcë politike. Shefi i diplomacisë gjermane, Annelene Baerbock, viziton Ukrainën e ndalet të Buchas. Kjo është ndalesa e parë një antare të qeverisë gjermane në Kiev që prej fillimit të agresionit rus në 24 shkurt. Tërheqja e trupave ruse nga Bucha dhe qytetet e tjera afër Kievit u pasua nga dëshmitë të tmerrshme për vrasje brutale, tortura, varre masive e shënjestrim të civilve gjatë luftimeve. Kjo dëshmi nxiti apelet nga disa shtete, por dhe nga Kombet e Bashkuara dhe Gjykata Ndërkombëtare Penale për hetime që do të përcaktojnë nëse janë kryer krime lufte në këtë zonë. Presidenti i ri i Koresë së Jugut, Yoon Suk Yeol, i ofroi Koresë së Veriut një plan të guximshëm për të transformuar ekonominë e saj në këmbim të braktisjes së programit të saj të armëve bërthamore, shkruan The Guardian, duke folur në ditën e parë të presidencës së tij. Yoon tha, ndërsa programet e armëve bërthamore të Koresë së Veriut janë një kërcënim jo vetëm për sigurinë tonë, por edhe atë të azisëve rilindore, dera e dialogut do të mbetet e hapur në mënyrë që ne të mund të zgjidhim në mënyrë paqësorë këtë kërcënim. Koreja e Veriut refuzoi më parë stimujt që lidhen me përparimin në braktisjen e armëve të saj bërthamore dhe raketave balistike. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.